me gazetaren Arbresh Shuka. Arbresh, a çfarë ndodhi para klinikës ginekologjisë? Po, Johana, në vendin ku nis jeta, në fakt një gruaj e 35 vjeçare, sot ju shua jeta, bashkë me foshin e saj që pritej të vinte në jetë. Pra një ndër vrasjet më të rënda që ka tronditur gjithë qendrën klinike universitare, më gjithësisht klinikën e ginekologjisë, nga se gruaja 7 zën, është vrarë dyshohet se është vrarë nga ish bashorti i saj. Burimet e televizionit bëjnë me dije që 35 vjeçaria që vjen nga komuna e Lipianit është hospitalizuar gjatë vikendit në klinikën e ginekologjisë, më saktë në repartin paranatal, pra në repartin e grave 7 zëna që presin të lindjen, dhe gruaja viktima në fakt ishte në pritje të lindjes së fëmijës së saj të parë në muajin 9 pra të 7 zënis. Dresa nga burimet tona, mjek të kësaj klinike, bëjmë dije që në momentin e pranimit, viktima ka deklaruar që ajo është ndarë nga bashorti saj, sepse në fisorin e pacienteve gra 7 zëra që marrin trajtim në klinikën e ginekologjisë, është njëra për pyetjeve dhe lidhur me statusin e tyre. Dresa, lidhur me rastin e sotve, prapë me vrasin që ka ndodhur rreth orës 18, deklarojmë burimet që viktima me një shoqe të dhomës, me një grua tjetër 7 zën, ka ndalur për të shëtitur, pra ka ndalur jashtë klinikës dhe në obër, me që rast është takuar edhe me ish bashortin e saj. Në një moment, si pas si që ka rëfyr pacientja tjetër apo shoqërusja e viktimës, ka parë që ata kam pasur tonet të larta të debate dhe një konflikt verbal, me që rast ajo është distancuar nga ta dhe brenda këtyre momenteve është dëgjuar edhe të shtëna më armë zjari, pra ku 35 vjeqarja kam betur e vdekur në vend nga plagët e mara në kokë. Dhe risa sa ajo qëfar dim dhe rime tani, pra endi vendin gjarës perimetri zonës vazhdo në fizuar forcat policore të shumta, prokurori rastit ka arë pas orës të 18, dërisa ekipet e forenzikës të policisë të cilat bëjnë mbikëqyrjen e vendit dhe bëjnë ekzaminimet të tjera, kanë arritur gati një orë gjysë pas rastit, rreth orës 19:25, dhe teksa në fund është edhe automjeti i Institutit Mjekësisë Ligjore, ku trupi pa jetë, pra gati 2 orë prej rastit që ka ndodhur rreth orës 18, tashmë është tërhekur dhe do dërgohet për obduksion. Në fakt, ajo çfarë dimë është që gjithë stafi përveç klinikave tjera dhe stafi i ginekologjisë, cilët punojnë tërditën dhe natën gjatë kujdestarisë me këtë rast, janë troditur sepse me të dëgjuar krismat e armës, ata kanë dalë dhe kanë parë gjendjen e viktimës, e cila ka qenë edhe pa shenja jete, dhe në anën tjetër edhe pacientja apo shoqërusja e viktimës që ka qenë gjatë rrugtimit me të, thonë që është në gjendje të rëndë emocionale, saqë e ka pasur vështirësi të deklarohet për forca të rendit gjatë momentit të intervistimit. Ky rast më tashmë është i konfirmuar edhe nga policia, derisa nuk kanë bërë me dije se a është arrestuar apo prangosur ish bashorti apo i dyshuari, me gjitha të na ushtojnë që a i ka ikur nga vendi ngjarjes. Të ishin gjitha Johana. Faleminderit shumë Arbresh për gjitha këto informacione. Në fakt, sigur vras